nuk kemi rrugdalje, jemi mbështetur pas murit. Me këto fjalli u drejtua popullit serb, presidenti Aleksandr Vucic, i cili theo të djelën heshtjen lidhur me bisedimet maraton të zhvilluar atë ejnëte në Bruxelles, me kryeministrin Albin Kurti dhe përfajsuesit e bashkimit e Europian. A i tha se popullsia serbe në veri të Kosovës pojnë nështrojt një fushate intimidimi dhe torture, që ka si qëllim të vetëm dëbimin e tyre, si që tha në takimin e 21 gushtit me përfajsuesit sërbe të Kosovës, a i shte zotuar se do të mbron të qytetarët e vet nga përndjekja. Pa marë për asyrë se cilë e situata nuk do të egzistojnë kolonat e refugjatve, sepse ne do duhet të shpëtojnë popullin ton nga persekutimi. Një dëbim i ri popullin ton nuk do të ndodhë, kjo është mesaj për serbët, për edhe për të gjithë botën. Me gjitha të vëvu që që në takimin e së djeles, kishtë e marë në bështetjen e serbëve të Kosovës për të punuar në një zidhi kompromisi, A i pohoj se gjatë djetë ditve në vazhdim para hyrjes në fuqit të vendimeve për reciprocitetin, do të përpishen dëshpërimisht për një kompromis, i pyetur se cili do të ishte kompromisia i tha. Sa ta marvesh do t'ju njëftoj, ne do të përpishemi do të bëjmë të mirën nëse mundemi, mundemi nëse nuk mundemi, nuk mundemi. Presidenti Serb tha se në bisedimet e Bruxellit Prishtina kishte refuzuar gjitho propozim, a i sjaroj se kishte kërkuar që targat kësë, të cilat kanë status neutral për shtetsin e Kosovës, të zëvëndsonin ato që lëshohen nga Serbia për Kosovën, por kjo gjështë refuzuar kategorikisht nga Kurti, i cili këmgull për targat RKS, Republika e Kosovës. Ata refuzuan gjithë shka, dhe targat KS, dhe gjithë shka, sepse i vetëmi qëllimi të rëturimi të popullit tonë në Kosovë, është dëbimi për fundimtare i tyre. Presidenti i Serbis Aleksandr Vucic tha se Kosova në raundin e fundit të dialogut në Bruxelles Kishtë shkuar për të diskutuar një marveshje të përgjithshme për normalizimin e raporteve me 6 pika, ndër të cilat përfshie i njoja reciproke, zhjidje e problemit të, të pajëgjeturve, dëmsh problemet e luftës nga Serbia, respektimi të drejtave të shqiptarve në luginën e preshevës, dhe rishqyrtimi i marveshjeve të dakorcuara më parë.